обсуждение подойдет, потому что на 700 приеме на школу, посад же решит. Мерас не промо имете либри, да ли да цит ми как тем шунтен гушт, на те целем не бите да тара баш бе проем, где мон нери четри порт, не челем примар, а кеми атрет рожайз да Санджакот не пържеси. Не е ме али да се ме кем формула ни шачат ко слова про Санджакот, не ме претарит се с цили са тет автори ти либри, че сад по промо вот ту, и цили пет jedinje ka kushtuar vendindje së vetë dhe ruajtje së trevave shqiptare në atë pjesë të Shqipërisë veriore. Unë shprehi falënderimin më të madh që ju keni bërë shoqata Marisia për veprën e Aridacit, për librin i cili është më tepër se sa libër, sepse është shkruar nga vetë dëshmitari i atyre ngjarjeve për çka bëhet fjalë në libër. Të gjithë me kujdesi lexojmë të kaluarën tonë, por ajo çka ka ndodhur për atë çka flitet në libër dhe shkruan Aridaci është që nuk dija ka ndodhur ndonjëherë si për dot nga refugjatët të cilët kanë kërkuar shpëtime në Maltëzi, duke ikur nga Kosova, nga soldateska e Miloševićit, hasë në ushtrin, po ati shteti, tash në Maltëzi, nga ushtria sërbo Malazeze, dhe ata që kanë kërkuar shpëtimin, kanë gjithë vdekje. Kjo nuk mbahë në histori, Aridaci është dëshmitari vetë, që edhe jo të gjitha ka mund të ketë një publiku, sepse është edhe autori fotografive, të vrarve që i ka gjetë aty, edhe dikush që ende ka qenë të luftu me jetë. Pra, bëhet fjallë për vitin 1999 në vitet më të mërshme në kohës më të rejë. Por, ajo të rejë, për fatë keqë, ka pësu vazhdimisht nga sërbomarazezet, dhe një ndër ato është dhe rafshonët e peshterit, bihorit, ma dhe Plava Gusia, me të cilët ne sot edhe në përmjet shëshatës, edhe në përmjet volumtimeve tona, mundohemi të ndryqojnë. Kretë kjo është në kodër të asaj që promovimi të libet është një kontribut edhe juaj, sepse ndryqojnë dhe e motivojnë atë popull atje që të ndi vetë më të sigur, sepse ju e dinit që me vitet të tëra, me decenje, ata kanë qenë të lënë pasdore. Edhe nga shteti shqiptar, e mos tanë edhe nga treva tjera, nga shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë dhe vise tjera. Por ka alë koha që ata sot të ndinë vetën shumë më të lijen, të krenohen me shteti shqiptar, edhe me Kosovën, me pavarësinë e Kosovës, gjithë që ata e potencojnë vazhdimisht. Por unë nga ky vend këtu, shaftu qeverinë, Shqiptare dhe qeverinë në Kosovë, posa qërështë, Ministrinë e Punët Jashtme të Shqipërisë dhe ambasadorit Shqiptare në Belgrad që t'i vizitoj Shqiptarët e rafshnatës e peshtirë. Ata e një pozit shumë të peshtirë. Ata në vitin 1928, në regjistimin e partë të popullësisë në Sanxhak, nuk kanë pasë guzim të të karuan Shqiptarë. Unë nuk thëmë që s'ka bëshnjakët, por ata bëshnjakët të sosën që jënë aty, që deklaronë bëshnjakët, jënë ata shqiptarët e që kanë pësu në vitin 1928. Besoni, nëse i mërmi dhe analizojmë regjistimin e popullësisë të vitit 1925-28, pas luftës, regjistimin të parë, shqiptarët shumë alet jënë deklaronë në Paraqen, në Nish, në Prokuplje, në Leskovës, në ato treva ku janë spasuar nëse 700 banime, ata që kanë vetë, kanë posë guzimin të registrohen, të deklaronë si qëtarë në vitin 1928, ndërsa në rashnatën e peshterit, me 200 e kusur vend banime, asë një nuk ka guzur të deklaronë. Pra është momenti që ata qëtarë kërkojnë edhe një hepa potenzojnë nga ambasadori qëtarë në Belgrad që kanë dhe guzimin, sepse është obligimit ti, nëse tre shqiptarë janë në peshterë, ata tre shqiptarë të qëkoj të vizitojë. Unë me ka që kësha përfundu,
Falemnderit që më dhatë fjalën dhe rastin që të flas për kandidatin shkrimisht, por unë këtu e di që është edhe një kolegë yni që ka qenë dëshmitar i asaj kohë dhe do të flet më gjerësisht për librin dhe vetë kandidatin. Falemnderit shumë.